Dhoma penale gjukatës së Tiranës ka dënuar me 50 vite burg në total babe Bir Faike Shkëlqen Buci për vrasjen e Eglantina Bucit. Babai dhe vëllai i viktimës janë dënuar me nga 25 vite burg secili, ndërsa ishin të pranishëm në seancën ku e pritën të qetë vendimin. Relatori Arben Mickaj lexoi vendimin i cili është i njëjtë me pretensën e prokurorisë, 10 vite burg në total për veprën penale vrasje në bashkëpunim. Faik dhe Shkëlqen Buci kanë mohuar vazhdimisht akuzat për vrasjen makabre të vitit 2012 të Eglantinës në ato kohë 23 vjeçare. Krimi ndodhi në vitin 2012, por është zbardhur 8 vite më vonë. Aso kohë në malin me gropa u gjet një skelet i groposur ku pas analizave rezultonte të ishte i Eglantina Bucit. Sipas dosjes hetimore, Shkëlqen Buci, vëllai i Eglantinës, thirri të motrën për kafe teksa shoku i tij e shoqëronte. Shkëlqeni ka nxjerr pistoletën dhe e ka qelluar me një plumb, ndërsa skena është parë nga shoku i tij. Teksa sot ka statusin e të penduarit të drejtësisë, shoku i Shkëlqenit, Miklar Tola, rrëfeu krimin 8 vite pasi kishte ndodhur. Familja nuk e pranonte faktin që vajza ishte larguar nga shtëpia dhe bashkëtonte në zonën e freskut. Përballë kësaj situate, babai Faik Buci thuri planin ndërsa djali Shkëlqen Buci ekzekutoi motrën e tij. Trupi u gjeti dekompozuar nga një gjuetar, ndërsa familja e kishte kallëzuar si të zhdukur 23 vjeçaren.